Është ulur numri viktimave nga SARS-CoV-2 gjatorëve të fundit. Ministria e Shëndetësisë raporton se dy pacientët që humbën jetën vuanin edhe nga sëmundjet të tjera. Në 24 orët e fundit e kanë humbur betejën me COVID-19 një 57 vjeçar dhe një 65 vjeçare nga Tirana me sëmundje bashkëshoqëruese. Të 110 testet të kryera në dy strukturat laboratorike konstatuan 152 të infektuar, si dhe vatra të reja infeksioni. 68 raste në Tiranë, 16 në Elbasan, 11 në Durrës, 9 në Shkodër, 8 në Vlorë, nga 7 raste në Kavaj Berat, nga 5 raste në Fier Puk, 3 në Lushnje, nga 2 raste në Kamës Gram Shkuqov, nga 1 rast në Lezhë, Mirdit, Rogozhin, Mat, Vaudejës, Divjak dhe Dibër. Ndërsa gjendja në dy spitalet COVID ku janë të shtruar pacientët e infektuar, paraqitet e qëndrueshme. Situata në spitale vijon të jetë e qëndrueshme. Aktualisht në spitalin infektiv dhe Shefqindroqi janë 171 pacient të shtruar, 18 prej tyre janë në terapi intensive dhe 8 janë të intubuar. Të infektuar ka edhe në radhët e mësuesve, ndaj apeli përsëritur i autoriteteve shkon për kujdes maksimal, tashmë që ka nisur viti shkollor.